Përshëndetje, ku zhina një rritë, sot kam ndosë me ndohë një video me juve motrave kryesisht që jeni shtatë zoma dhe që më keni pytë shumë herë, një rria kinë do një recetë me na postu për neve motra shtatë zoma kunder caps lockut, për ndryshi për bohem caps, shtemi një pra shqiptartë. Shumicën e rosteve ndodhë kër motra të në shtatë zoma, edhe shkujnë të mjeku edhe thotë, keni munges të hekurit. Qka bën mjeku si gjithmon, ja shkru një recet, merë një shtë tableta për me fitu hekurin gjatë shtazanis, sepse ju bin flakt për trupin, për beben, për krejtjen ato për munges të hekurit. Në unën tjetër, anë e na fitojna gjysmën e hekurit në trup, edhe pësa është mirë me piqojnë e hitrës ma mirë, se sa ato tableta. Në unën tjetër, forcohesh në barkë për ndryshë po është kaps. Pra njërë në mirë, në tjetër në keqë, me thonë. Kështu që, qka të përdojnë ju motrat shtatë zona, edhe pse këtë mundën me përdojnë të gjithë, si motrat shtatë zona, si fëmija, si të rriturit, si krejtë, por kërësisht për motrat shtatë zona, sepse ato nuk uzojnë gjatë shtatë zanis, pra me përdojnë gjithë qka. Krejtë qka jo në nëvëjitit, merë një vesh dy lukë të gjellës vaj, lule djeli, si që përshifni. Edhe me në gjesë, bismillah, se qonin, caba, i merë një 200 ml, jo krejt, pra me mushgotën e 200 ml me ujë, ko gjatë nëzajt, sa të odoran guja, edhe i qitë një 2 lukë të gjelës me vaj. I përzini mirë dhe i pini në tesëllë, pra. Pa hongër, pa pikë kur gjanë, gjdo ditë. Edhe pse nuk kam ju nevojit shumë gjatë me përdorë, e shef një vetë sa kam ju ndimu. Shumë motë a thënjë, a, po vjeli, s'moj me pi, qësh me pi vajnë. Ma mi me pi vajnë, se sa, kërë shkojnë atë në zyrët vane, që shtemi një. E shifni vetë, bindeni vetë, edhe keni me mu falenderu. Me të vërtet, është shumë efektiv, si për juve pra shtatë zonat, si për pleshtë, si për të rritë, si për fëmijë, si për krejtë. Edhe, ma mirë është me morë që to, se sa, me mësu vetën me tableta, me asi fisheka që i përdojnë për thëmi, me bon trupin e në varën për i qatyne. Kështu që i keni në shtëpi, pravone, përdojnë edhe shifni pak keni si gjithmonë me mu falenderu. Juve ju përshëndes për zemërsisht, i falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija. Faleminderit për përkrojnë që ma bëni komentet e bukura deri në recetën e radhës nga kuzhina njërë. Të themë, miru pofshim.